Messi dhe Argentina e tij premtojnë një tjetër shfaqje, por gjelat vazhdojnë të jenë pretendent dhe Deschamps kërkon një rekord personal. Të shtunën, ora 16:00, botrori ofron France-Argentin, vetëm në Radio Televizionin Shqiptar. Partner zyrtar i transmetimit Vodafone. Sponsor Bust Arena, Western Union, Euroloto dhe Bira Peja. We come now.